Është një situatë e ngjashme me dhjetorin e vitit të kaluar sa i përket prurjeve të lumit të Vjosës. Këtu ku jemi te ura e Mifolit, lartësia është 7 metra, pothuajse sa çka qenë në dhjetorin e vitit të kaluar. Brenda një kohe shumë të shkurtër, siç e keni ndjekur vetë, brenda 24 orësh prurjet janë rritur në mënyrë maksimale, me sa duket për shkak të rritjes së temperaturave dhe të zonave të bor mbajtëse të themi në basenin e Vjosës. Prejnë kanë vërshuar drejt lumit, kanë rritur, e kanë nxjerr lumin nga shtrati dhe kemi këtë situatë që shikoni sot. Natyrisht, toka e përmbytur nuk është si në dhjetor, sepse kanë kaluar pak orë. Ka një disavantaj krahasuar me dhjetorin, në qoftë se në dhjetor deti ishte në zbatic, pra të rriqte më shumë ujë, tani është në batic, le të themi, pra era fryn në drejtim të kundërt dhe krijon barierë dhe ky është një disavantaj. Në gjithë bregdetin, hidrovorët janë, madje në gjithë Shqipërinë, hidrovorët janë në gjendje pune. Na ka shpëtuar, siç e kemi thënë në vitet e kaluara, masa që morëm për t'i furnizuar në mënyrë dy fishe. Kjo ka bërë që të mos kemi, si më thënë, ndërprerjet e energjisë elektrike në hidrovorë, që është e domosdoshme.